Pas Tiranës që mbylli aventurën e saj në Champions, sot është rada e tre skuadrave shqiptare që zbresin në fush në turin e parë të Europa League me optimizmin për të kaluar më tej. E para zbret në fush të Utah, që përret në durës Izraelitët e Beitar Jeruzalem me duelin që do të nisë në orën 16:30. Dursagët janë gati dhe duan të shfrytëzojnë faktorin fush. Më pas, duke nisur nga ora 19:00, zbret në fush Laçi që ndeshin e ka në transfer ndaj ekipit nga Azerbajxhani Keshla. Dhe në mbrëmje, rada vjen për Kuksin, ekipi drejtuar nga Skënder Gega, pret në Air Albania, bulgarët e Slavia së Sofjes me objektivin për të kaluar në turin e dytë të Europa League. Tekniku zbulon recetën për të arritur tek fitoria. Kam pritë me entuziazëm, nga gjithë sa kohë mundu të konsolidohemi të shkrimi dhe idejët e mija, po të ekipit me njëri tjetërin. Jem optimistë se kam marrë një ekip me shumë kualitet. Gjitha gjërat kanë shkuar mirë deri tash dhe shpresoj që të fillojmë kampionin marr. Ndeshja nis në orën 20:00. Të gjitha duelet luhen pa tifoz për shkak të pandemisë.